Nga njësia e zjarë fikzve të Tetovës njoftojnë se sonte pritet rreshet e reja, nga kjo njësi japin edhe disa këshilla praktike. Shkyqen i rymën, ryma dhe uj janë kombinimi rezikshëm, sidomos nëse keni instalacion të vjetër elektrik, mbaj qiri afër vetes. Mbaj një shkop afër vetes, nëse ka ploheni nga vërshimet, përmes shkopit do të orientoheni sa është i thellë uji, a ka gropa dhe a është i sigurt për ecje. Veturën nuk e keni shok në këto raste, mos u mbështetni dhe mos hypni mbi të sepse është më jo stabile, veçanërisht nëse është automatik i lehtë. Mos i harroni kafshët, lirojeni nga zinxhiri sepse ata din të notojnë por nuk munden duke qenë lidhur. Nëse keni çizme të gomës, mbathni, nëse jo mbathni këpucë të lehta. Nuk ju duhen mbathje të rënda që mbushen me ujë dhe ju tërheqin drejt thellësisë. Nëse rastësisht gëlltisni ujë të kontaminuar nga vërshimet, menjëherë shpëlajeni gojen me ujë të flashuar dhe drejtohuni mjekut tuaj. Gjeni objekte që do t'ju ndihmojnë të qëndroni mbi ujë nëse keni dyshek të gomës ose ndimesa tjera noti. Tani e keni kohën të futen në përdorim. Nëse shihni se nuk mundeni që të ndihmoni persona tjerë në nevojë, lajmëroni në numrat e telefonit 195 192 193. Siguria jote në vend të parë. Karikoje telefonin me bateri, nuk mund ta dini sa kohë do jeni pa rrymë. Diqeni situatën dhe për çfarë do informatë të nevojë thoni nga njësia e zjarfikësve.